E këtë vetë mbushi plot 20 vjetë Shoqata Miqt e Amerikës. Për plot aktivitete, miqësi dhe arritje kulminante, do të na flasë edhe kryetari kësaj shoqate Agim Regjepi. Afrodita është ajo e cila do e realizoj këtë bisedë dhe nga kjo bisedë do të mund kuptojmë më shumë sa i përket këtij rrugëtimi 20 vjeçar të kësaj shoqate. Afrodita, përshëndetje. Përshëndetje Qendresa, përshëndetje edhe të gjithë miqve tonë dhe unë jam e lumtur që jam në mesin e miqve më të mëdhej të Kosovës të shqiptarve, mbase përmes fotografisë, por sigurisht që këto miqësi kanë krijuar lidhje përmes personaliteteve të ndryshme, siç është edhe kryetari i Shoqatës Miqt të Amerikës Agim Regjepi, e me të cilën do të zhvillojmë sot një bisedë pikërisht në shënimin e 20 vjetorit të kësaj shoqate që ka luajtur një rol të rëndësishëm në krijimin e marrëdhënieve jashtëzakonisht të forta mes shqiptaro-amerikane. Përshëndetje zoti Regjepi. Përshëndetje, faleminderit për këtë hyrje mrekullueshme. Jemi pra në zyrat e Shoqatës Miqt të Amerikës, e sikurse është e vogël për të zënë gjithë atë punë që është bërë për 20 vite radhazi në promovimin, por edhe në krijimin e miqësive të ndërsjellta Kosovë-Amerikë. Shumë e vërtet kjo gjë, siç mundi me pa jo mirë, po gjithë shikuesit tonë, gjithë ato janë aktivitete, gjithë ato janë aktivitete që mbo pranë 20 viteve në atë pjesën tjetër. Pra aktivitete të dokumentuara. Të dokumentuara mirë, po ka edhe shumë aktivitete tjera që s'kemi mujt me dokumentu, sepse shumë herë zyret tona janë vjedhë edhe janë thyë nga nuk e di kush, ose automjetet tona janë thyë brenda viteve edhe kanë marrë edhe fotografi edhe materialet të ndryshme që i kene pas lagerume. Është e vërtet që është një zyre vogël, edhe tash po them ndoshta për kuartazi të juaj edhe të shikuesve tonë. Inventari nuk është ai inventari që kam tradicional në përzyre të tjera, ato e kom lageru e kom lonere. Arsyeja pse kom marrë në këzyre është sepse këtë bagaj, këtë marrë të jashtëzakonshëm shumë si mbas tjerve që kemi kryu, nuk po du me shpenzu me hyrje në borxhe duke marrë zyre të mëdhaja, ose duke marrë inventar mëdhaja, ose duke bolltime të mëdhaja. Kemi gjithatë, edhe pse zyra është e vogël, e kemi një flamur mbrapa jush të jetë të madhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. E vërtet, mirë, po jo vetëm këtu që kemi flamurin amerikan, kemi anë këndë jo vetëm Kosovës, po mendoj që anë këndë trojeve shqiptare, mirë, po çka është më e rëndësishme, anë këndë Ballkanit edhe ndoshta edhe Evropës, po jam falendërues për këtë flamur që një qytetar që nuk e njeh ma ka dërguar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në shaj respekti për veprimin që kemi bërë deri më sot. Mbi të gjitha, flamurin dhe popullin amerikan e kemi në zemër sepse meritojnë të jenë në zemrat tona sepse kanë dhënë kontribut të jashtëzakonshëm edhe duke i dhënë ndihmë Kosovës në të gjitha fazat e shtetë ndërtimit të saj. Shumë saktë thonë, po Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jo vetëm për Kosovë, mirë për gjatë historisë, kanë luajtur një rol të jashtëzakonshëm, ka si interesave shqiptare, mujë me potencu konferencën e Parisit, ose rolin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në përmes presidentit Woodrow Wilson, e rujtën substancën e këti shteti shqiptar që është apo Shqipëris, po Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishin sponsorizusit për post normalisht që po fillojmë me aktivizimin për herë të parë një ingranazhi të fuqishëm ndërkombëtar siç ishte NATO, që është e hera parë, më pas të Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë investuar shumë ekonomikisht, politikisht, ushtarakisht, në forma tjera në krijimin ose në konsolidimin e shtetit të parë ose atë konturave të para të shtetit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë sponsorizues të krijimit të shtetit të Kosovës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë krijues të forcës së sigurisë të Kosovës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë sponsorizues të apo të krijimit të ushtrisë në armatë të Kosovës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nëpërmes Ajovës de facto e bën ushtrinë e Kosovës pjesë të forcave NATO-s, de jure ende jo. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë lobuesit kryesor për njohjen e shtetit të Kosovës. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë rujtës normalisht gjithmonë mendoj Shtetet e Bashkuara të Amerikës me aleat kërkoj falje nga shtetet e tjera që nuk i potencoj këtë fakt, po shtetet mendoj që jo mendoj mirë, po është fakt që Shtetet e Bashkuara të Amerikës ne kemi Angel mbrojtës. Dhe
Dhe në një nga postimet e juaja, keni thënë që këtë vit, Shoqata Miqtë e Amerikës i mbush 20 vjet, me shumë sakrificë, shumë pak përkraje materiale, por me arritje të jashtëzakonshme. Çfarë konsideroni arritje të shoqatës? Shumë mirë e kene kap këtë fines, mirë. Brenda 20 viteve, me 4 kore, kene imu shumë 20 vite aktivitet të pandërprerë. Edhe në kohët pandemisë, kur askush s'ka bërë aktivitetet, ne kemi pas aktivitetet, ne kemi festu 4 korikun, në përmes, në këtë formë kemi festu 4 korikun, mirë po jo kemi edhe një hapësirë mjekve, që me tregu atë respektin, ose me respektu mjekët për veprimet që i kam bo, për atë rrezikun e madh që i kam bo, në atë kohë pandemie për qytetarët e Kosovës. Po, si ta thëmë, brenda këtyre 20 viteve, ne, si mbas tjerëve, pra, kisha lu qytetarët që mos të marrin krekosje, se kemi asë shumë aktivitete, që me siguri 2 ose 3 orë nuk mund më mbyllë gjitha ato aktivitete që kemi bo, merën e si informacion. Brenda këtyre viteve, kemi bo shumë. Fakti parë është që prej vitit 2004 e tutje, për çdo vit kemi festu 4 koriku në format të ndryshme. Prej vitit 2004 e tutje, ne kemi festu ditë linjën e presidentit Bill Clinton në format ndryshme, ku kemi pas programe artistike, ka 2-3-4 orë, kemi dhuru qytetarëve të rastit me tonelata, lonxhe, çipsa, ose donacione, ose fanela, kapela, shenja, do mund me siguri me 10.000 asë. Brenda këtyre viteve kemi dhuru qytetarëve aktivizve, apo qytetarëve të rastit, jo vëdëm në për aktivitete, mirë po në për qytetet të tjera, me 10.000 raflamojt format të ndryshme, masive të ndryshme, brenda këtyre viteve kemi dhuru shumë shenja, mirë po nuk është një për këtyre, po kemi dhuru format të tjera. Brenda këtyre viteve kemi dhuru shumë e shumë shenja, shumë e shumë cilësave, shumë e shumë kimika, shumë e shumë fletore, diku mi 5.000 so fletore, mirë po dimensioneve të tjera i kemi dhuru anë i konë Kosovës. Brenda këtyre viteve, diku falë, më shumë se 1.000.000 postera, kalendara, brushura, fletpalosje, ose aktivitete tjera. Brenda këtyre viteve, me që kemi minutazhin e kufizuar, keni realizuar, keni sjell pra personalitetin në Kosovë me ftesën tuaj, por edhe jeni ftuar për përfaqësuar Kosovën dhe popullin kosovar e shqiptar në nivelet më të larta në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kështu, po, në përmes nesë, vitin 2009, ka arë presidenti Bill Clinton, normalisht në bashkëpunim me institucionet e Kosovës, që ka që janë një mërkulli, një veprim e jashtëzakonshëm, mirë, por nuk është vetëm kjo, brenda këtyre viteve kemi pas kontakte, takime me nivel të lartë, me kongresist, me sekretar shtetit, ose zyrtar shumë të lartë shteteve të bashkuara të Amerikës, po jo vetëm ata, brenda këtyre viteve kemi pas takime, ose unë sa aktivistët, me shumë zyrtar të lartë edhe evropian, mirë, por s'ka është veçanta asociatës tonë, që brenda këtyre viteve nuk kemi veprime vetëm për shtetet e bashkuara të Amerikës, kemi tentuar me mbulu një farë, ose me bo një veprim vogël edhe karshi Britanisë, Madhe, Gjermanisë, Francës, ose ato shteteve të tjera italiate. Po, shtetet aleate tona, mirë për nënë pa shtetet aleate të shtetet e bashkuara të Amerikës. Informacioni është kë, që brenda këtij viti, njanar këtij viti, unë kom qenë i ftuar në forumin e Davosit, ku kam marrë pjesë shumë pak personalitete, dikon elita faktikisht gati botënore, edhe thjesht shumë pak përfaqësues shoqërisë civile. Masi e kom konfirmuar pjesëmarrjen, nuk u mujt me shkuar me marrë pjesë, ose jam i nderuar që në qershor jam i ftuar në konferencën globale të hebrejve që do të bëhet në Washington DC. Ndoshta është mirë ta potencoj në fakt që vitin këtë vit e kemi parapo dy evente, mendoj që është shumë të fuqishme. Kemi parapo një aktivitet për zoti Milan Shuflaj, një politikan, historian dhe nacionalist kroat. Ai është ndërthemeluesit e albanologjisë, ku me zotin Ibos Reqisën e kemi biseduar me kryetarin e listës shkrimtare të Kosovës, zotin Shqyri Galisa, dhe jemi dakorduar që ta bëjmë një eveniment derim këtij aktiviteti. Po ashtu jemi në përgatitje, nëse arrime, nëse dakordohemi që ta zhvillojmë një aktivitet për ndër 17 shkurtit, mirë, po ku e veçanta këtij eventi do të jetë falënderim natës për veprimet që i ka bën gjatë luftës, ndërsa falënderimi do të jetë pjesa tjetër falënderim kuorit për gjithë ato veprime që i ka bën pas luftës. Shenjë falënderimi është edhe një veprim tjetër që na ka rënë në sy që ju kujdesini edhe për shtatorët e personaliteteve të cilat janë në mesin tonë e që janë pra popull amerikan.
Unë edhe aktivistët jemi mënu për asa kemi mujtë. Pse bëjmë këtë veprim? Sepse ne duhet jemi spari falendërues me veprimet që bëjmë. Mirë për njëkohësisht, nëse ne i lojmë stuhis, ose nëse ne nuk i mirëmbajmë, ato me atë veprim ne dërgojmë mesazhe shumë të kësia karsi me zhvetan. Mirë po, qka është edhe me censurja, nuk i ato shtatore, nuk i shojnë vetëm ne, edhe vetëm mist Amerikan, edhe ose aletet e tyre, po ato veprime i shojnë edhe armist, është të bashkumit Amerikës edhe tonë, edhe thjesht mujmë i përdorë ose për veprime propagandistike anti-Kosovë ose anti-komtare ndaj shqiptarve. Dhe me që jemi pra në vitin kur mbush shoqata 20 vjet, si do të karakterizohet ky vit përveç atyre që i përmende deri më tash? Çka do të ketë tjetër të veçantë? Kështu. Ne do të bëjmë ato sa kemi, është e përvirve popullor, sa kemi hapsir, sa kemi i organ të ashtrim kompt, është një maksim popullore. Mirë, ne kemi shumë projekte. Në kohëndër të këtyre mundësive, çfarë do të bëni? Kështu, është tendenca që ta vazhdojmë atë aktivitetin e fillum para dy viteve. Jemi të interesum që të më në fund të takojmë dy akademit Kosovës e Shqipërisë, edhe Tulen, e ta bashkarisë me kokat tona nacionale të formojnë, ta formojnë më në fund një strategji nacionale 100 vjeçare. Ne nuk e kemi as strategji nacionale 100 vjeçare. Ne jemi ka sillën për rreth e rreth. Maksimumi që kemi një strategji 5 vjeçare derisa një qeveri po vjen qeveria tjetër për zonë gjithë ato. Ne është e urdhës, është e rrugës ta kemi një strategji nacionale 100 vjeçare, edhe thjesht ajo jetë një bazament për qeveritë të tjera. Mendoj që do të ishte një veprim i jashtëzakonshëm për gjeneratat që vijnë. Çka është më sensore, po kemi filluar ciklin e ligjëratave, e vazhdojmë ciklin e ligjëratave në përshkolla fillore të mesme dhe universitete me temën rrugëta dhe avancimi misisë Kosovë-Shqipëri. Kemi hap deri më tash 6 klube të miqvetëri të Amerikës në disa shkolla fillore e kemi tendencë që ta vazhdojmë këtë cikël hapjes së klubeve, sepse menojmë që është e rrugës që gjenerata që tash që i kemi aktuale, ose gjenerata që të vinë, që do të vinë, ta kejë një informacion pak ma të fuqishëm se kush kanë qenë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, s'ka kanë bërë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për ne, si popull, si kom, atër kur e kishëm qenien tonë nacionale në rrezik. Ndërsa unë kërkoj nga kolegja ime Qëndresa, nëse ka pyetje nga studio, për ndryshe jeni me nguti sepse pas pak do t'jeni pjesë e një takimi të rëndësishëm në ambasadën e Amerikës këtu në Prishtinë. Jo, Izraelit. Izraelit, më falë, po. Jam i nderuar me atë ftesë edhe jam do të marrë pjesë. Është numri i vogël i njerëzve që marrin pjesë. Pra, edhe kjo është në kuadër të promovimit të vendit, por edhe të krijimit të miqësive të ndërsjellta edhe me popullin Izrael. Absolutisht, ne kemi nevojë, ne është dasht kemi marrim sim nga të tjerët. Nëse nuk e krijon, nëse nuk kemi veprime të fuqishme lobimi, ne nuk mund të shkojmë të tutje. Është armiqtë tonë, tradicionalizat historisë, e kam përdorë këtë me tonën, me nëjë që jemi mundu diska me bo, kemi kryu urat fëshishme të misis, me lobet fëshishme edhe shpresoj që ndarme do të kemi veprime matë fëshishme. Qëndresa, kemi pyetje nga ju në studio? Jo, Afrodita, ju falenderojmë shumë për këta minuta. Që ndahet në mënyrë që të kuptojmë më shumë sa i përket këti rrugtimi 20 vjeçar të shoqatës me qëtë Amerikës, dhe falenderojmë po ashtu dhe zotrin Regjepi, duke i uruar që çdo plan që kanë gjatë këtij viti të shkojë mirë mbarë. Ndërsa ju mos ndërprejni linjën tani, sepse këtë bashkëbisedim duat përfundoj duke vë në fokus edhe këto mirë njoje të cilat na shoqëruan gjatë gjithë kohës. Faleminderit edhe njëherë, zoti Agim Regjepi. Shfrytëzoj rastin edhe njëherë t'ju falenderoj gjitha media që na kanë përcjellë brenda viteve, mirë për nëse andi radio televizionin 21 që asë njëherë nuk na u ka nda. Faleminderit, ju prisë të mora. Suksese edhe në 20 e më shumë vitet e ardhshme të kësaj shoqate. Mirë, por prapë jesh shumë borxh edhe të tjerëve që për shkak hapësirës sepse kemi shumë mirënjohje, shumë dekorata që s'kemi mujt mi vendos në tavolinë. Mirë, por me insistimin e juaj ne i vendosëm këto. Faleminderit atyre, respekt, ju prisë të mora. Faleminderit pra. Me kaq edhe përfundojmë këtë lidhje të drejtë për drejtë nga zyret e shoqatës miqte Amerikës.